60.000, me gjithë celularin, 300.000 çek singel më këtij. Singele të azi. Maksimumi është 100.000. Me këtë sistem restriktiv pagash, ku s'ka tendencë për të rrit. Ne kemi fillu këtë lëvizje. Po mbushë makinën me karburant dhe shkon 200.000. Shiko, ne kemi fillu nga mizeria. Unë kam pas fatin të jem ministri të qeshëve sociali i punës. Kur ishte mizerje, mizerje. Mizerje, mizerje. Ku s'kishin bugur, pritë ishtë vite sapuni. Ka po kom që pretë sapunin, me vapor, që të vijë vajguri. Por kishte një shpresë. Edhe aji inflacioni sigurisht po, vit për vit ishe i 120, 120, 200 kemi pas, po unë grete dhe roga, dhe në fund të vitit si diferenci beste diçka. Po, u thyme 97, u ringrit pati moment entuziasmi, 2005... Sot, kurse ndo një familje shej? Sot jemi në rafsh dhe jemi duke rënd pak poshtë. Thash, disa nga parametrat makro, mund t'jem përmisu, unë nuk jam kaq optimist dhe bërë ato, se në fakt kur ekonomia nuk ka që shtrydhima, nuk ka entuziazm vetë vete. Filloj vdesër. Që ta bëjmë prapë kuptushme për publikun. Sa duhet jetë të ardhurat për një familje me 4 persona që të bëjnë jetë relativisht mirë? Po kjo nuk varet thjesht nga të ardhurat, se varet dhe nga ato qmimet atje. Po, me shpenzimet shqiptare. Me shpenzimet shqiptare, unë do thosha që duhet jetë 2 fishi i kësaj pagës. 2 milion afërsisht. 2 milion. Afërsisht. E gjë e cila, sigurisht, edhe mu me mbun nesër, nuk jam i zotë me bë. Por në qovë se ne bëjmë një plan, që me thënë afat gjatë, 10 vjeqar. Unë i propozova për herë të parë këtu, bashkë me ato kolegët e mi që janë marrë me këto punë të shtetë, që të bëjmë ke buxheti i Shqipërisë të hapim një aneks për thyrjen, si të thuash, e varfërisë dhe për i dhënë një lloj entuziazmi. Si do ta thysh varfërinë? Ta thashë, për herë të parë buxheti shqiptar të ishte proaktiv.